Okej. Pa floka. Ka flok shumë të mashkull. A mashkull flok gjata? Është një aktore, është një aktore e famshme? Mashkull. A është Po me flok gjata. Rocky, Jo. Rambo. Jo. Mashkull me flok gjata. Edhe trupin e zhvillu, muskuloz. Jo, Conor, Arnold. E gjelbërt me pemë, Thash. Afrikë, xhungëll. I zhvillum diçka fort. Tarzani. Tarzani. Këtë e tha mas pari. Bravo. Po, A xhungëll mirë e ke bon. Prandaj ju thash, nëse mbash asaj nuk e gjeni Amazoni. Tarzani, xhungëll e xhungla. ke bon fort. Po. A kine e sëndi? Na i film turk, i. Via Khalifa. Kontrollu bazën e mikrofonit. Bazën. Televizor. Libër, pasyre. Prit pak. Shqiptar. Fol pak. Fol. Ke signal ki. Shqiptar. Kuqezi. A është person? Deklarat. A është person? Pavarësia e shtetit. E, tu në shkru... 20 a E, tu në shkru... E, tu në shkru... Pavarësi. 28 nëntor. Kontrata e vdekjes. Jo, jo. 28 Prit pak, Jo, prit prit pak. që shë pa emrin, tu në shkru... Bro, the contract of freedom. This O, prit që shë pa ta... Hey, I Zvicrës. Jo, diçka me lej. E lek pa Dukagjinit. dokumenta, pa letra. Pa pasaport. Prit pak, Unë jam shqiptari. Ti je shqiptar. Ti je shqiptar. Ti nuk dua pasaport. Nuk din me dua lexu Zvicra, shqip. Ti dua Prit, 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 ju lutem prit le ta bën, prit pak, bëni demonstrimin. Te, nënshkru. Hajde këtu. Ha, Ber hoxha. këtu. Tani. hajde. A mu që me lupot? Që ke? Jo, jo, që kjo është një marrëveshje, një e nënshkrume. Hajde këtu, hajde këtu, hajde se po. Hajde në shkruaj se të vrojnë shumë tu. E kanë vrarë dikon Komunizëm, komunist, Diçka për ty. komunist. Deklarata. diktaturë. Deklaratë. A është, a fol frëngjisht? Deklarata E, a fol pavarësisë. frëngjisht? Pavarësi. E, po hëna jo se më hëna i kur të thojnë atë Folim diçka. brapa. Folim pastaj. Jo, pastaj tani. Qa është ajo Tani. paspora? Është deklaratë. Jo. A jeton në Kosovë? Liber, liber, liber. Libro, okej. Okej. Kanuni. Ligjërat. Kanuni Lek Dukagjinit. Po tha që kanë. Lek Dukagjinit. Shta kanuni? E tha i Jo, pari. Lek Dukagjini e tha. Dukagjini, po qa e kanuni? Po, di. Kanuni Lek Dukagjinit, Tha dita. Edi. Bravo. Hajde, çu. Librin e tina e kom bilen kerr para se morë shtu e pavën në asin kover. Po, qa me bu mërë? Hajde. Shkjo ke e fortë. Po, po. Shumë e fortë ke shkjo. Ky shumë mirë pi demonstron, Shumë, ekstrem. po, fe. Tregoj shak që na shqiptarë s'kem fe, as s'kem qenë Po as dhe musliman, s'lidhet puna e as fejes se lidh se se As si ato, jo. po qito e kem respektua, po dhe. Po. Nice, shumë mirë. Pa. Jo, se më ka di. A ta Hajde, bëjnë? kush e di, çu. Në ndërkohë. Femër. O, më ka kujtu një shumë e mirë. Flok. Nuk të gjata. Flok të gjata, okej. Mashkull me flok gjata. Extension. Okej. Edhe kapele. Televizor diçka. A mos ka Qysh shtu në është edhe? në cigare, është këtë i marrë. Po me dikit rënë Tenis hapën dyrë. Najsan? Hajde, pa problem, mos tanim. PNS. Kush? Gigja, Gigja. Kush? Gigja. Gjej Stupca. Gjigje. Çelo. E ke vënë të? Der çelo, okej. E kapi, e kapi, mirë. Bravo. A bon, s'ka pjesë, po të inspirim. Që, një tjetër. E lehtë është edhe kjo, gjeni shpejt. A, ma kushtojmë ta kohë. Femër. Person. Person. Një person, okej. Hello. Po, I trash. I trash. I ose e. Moshkull i trash. Po. A? Dy herë i trash. Tri herë i trash. Tre gjermën të trash. Tre gjermën të trash, po. Tre gjermën të trash. Kush e na dha? Ka që, ka që. A se ke pa tre gjermën të trash, tre gjermën të trash, popullin tonë shumë e kanë dash. O konë emision shumë i Shumë shiku. koni A mirë. ka lyt në asë Ker, S'di më kush e ka lujt. larg, Duhet ka lyt, U si aty. del për Del keri. pikerri. Del pikerrit. Okej. E shtelën, e Polici. shtelën këto. Pipi alkoolit. Polici. Jo, jo, A është në i film, në i pjesë e filmit? jo. Është situatë. Ker. Ker. Ker, Taksist. taksist. Jo. Shofer. Tamam, jemi në pomp, jetu e mbush. Përzi. Ker, tamam. Me elektrik. Bënë makadole veç. Fute benzin. Jo, jo, mi mush me elektrik. Okej, Tesla. Tesla, Elon Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk, po.